Përshëndetje, faleminderit shumë që jeni këtu sot, të nderuara media, faleminderit kryeministrit edhe ministres. Është mirë, po e shihni, është mirë kur kemi një bashkëpunim mes nivelit qendror edhe kryeqytetit, edhe po e shohim tash një fillim të mirëfilltë këtu me një çerdhe në Bardhosh. Kemi edhe një numër të madh të projekteve në kryeqytet që unë kisha dashur me ju lut kryeministrit në detyrë këtu publikisht që t'i zhbllokoj buxhetin e kryeqytetit, i cili tashmë është i bllokuar, bartja po ashtu, projektet e mëdha të cilat si unaza e kryeqytetit, për shembull, që është 206 milion, 82.4 milion prej tyre janë faktikisht falas, edhe ato mundemi me i shty përpara, janë projekte për Prishtinën, për kryeqytetin. Po ashtu të takohemi, se s'jemi taku ende që 4 vite unë e kryeministri për të mirën e kryeqytetit, prandaj këto projekte janë relativisht minore e ashtu në relacion me projekte tjera madhore që janë me rëndësi shumë të madhe për zhvillim të kryeqytetit, prandaj po them është fillim i mirë, po ta vazhdojmë, kryeministër, të bëhemi bashkë e t'i grahim proceseve të mëdha, jo vetëm këtyre të voglave. Po është e mirë edhe kjo. Së pari, fëmijët njëmend janë të vegjël, po asnjë çerdhe nuk është minore. Çdo çerdhe duhet të trajtohet me seriozitetin më të madh, sepse bëhet fjalë për fëmijët. Së dyti, unë e kam takuar kryetarin e komunës Prishtinës disa herë në zyrën time dhe investimet janë 12 milion e 234 mijë euro në fushën e arsimit në kryeqytet dhe këtu jemi për fushën e arsimit, jo për çështjet e tjera. Kemi edhe investime të tjera, por investimet madhore, të cilat janë shumë vjeçare, ato natyrisht që kërkojnë planifikime të tjera, e kjo është një plan shumë vjeçar, të cilin duhet ta bëjmë ndryshe, mbase me dikë tjetër, e kryetari Rama pas vjeshtës duhet gjejë një punë tjetër. Faleminderit shumë që jeni sot këtu në vendosjen e qytetarët gjithandej në Kosovë, natyrisht edhe në komunën e Prishtinës. Po do ta gjeni një punë tjetër pas shtatorit, siç tha? Po, unë sigurisht që do të vazhdoj si kryetari i kryeqytetit, edhe prapë i lutem publikisht përkundër faktit që kryeministri kishte pas qef, kryeministri në detyrë kishte pas qef kjo që të jetë ndryshe. Sot i lutem që nëse është ende në detyrë pas zgjedhjeve lokale, ku unë prapë do të jem kryetari i kryeqytetit, që të kemi një bashkëpunim të mirëfilltë për të mirën e kryeqytetit, mos ta sabotoj kryeqytetin që 4 vite tash, vetëm pse unë nuk jam anëtar i Lëvizjes Vetëvendosje. Pra e kanë sabotu së bashku me Hajrullah Çekun, i cili tash pretendon që ja don të mirën kryeqytetit, me kryeministrin që pretendon që ja don të mirën kryeqytetit, ndërsa e ka sabotu që 4 vite. Pra kjo është totalisht e papranueshme, prandaj unë inate nuk mbaj, unë do të jem prap kryetar dhe kërkoj nga sot që të kemi një bashkëpunim të mrekullueshëm me kushdo që të jetë kryeministër i të ardhmes në Kosovë. Beteja me zotin Çeku keni pas në Prishtinë, po kush do ta fitojë kushtimisht luftën, ta quajmë ashtu, të tetorit për Prishtinën? A do ta arrini ta mposhtni? Po, puna e tregon veten, e tregon kush e don Prishtinën, kush ka punu për Prishtinën, kush vazhdon me punu për Prishtinën, e po ashtu edhe kush e ka blloku Prishtinën që 4 vite. Domethënë, kjo shihet, është e qartë. Prandaj patjetër që po. Faleminderit shumë. Faleminderit.